se ju kërkojnë ndjesë sepse shpesh herë nuk i kam dëgjuar dhe për shkak të internetit edhe të lutem Arber, ka ardhur koha që nëpër media tona, edhe ne si punonjës të mediave që jemi, të shpallim botërisht më të mirat e mundshme përsa i përket shqiptarve të Kosovës dhe të Shqipërisë. Mos të them një gjë tjetër që më shumë flitet për shqiptarët e Kosovës dhe të Shqipërisë dhe flitet shumë pak për shqiptarët e Malit Zi, flitet shumë pak për shqiptarët e Maqedonisë. E kanë zënë gjithë jetën publike vetëm Shqipëria dhe Kosova. Ata të tjerët janë të harruar. Por, gjithsesi, ka ardhur koha të flasim për një energji të mirë që i çon ujë mullirit tonë. Dhe identiteti është një gjë që ngelet vetëm në letra. Nuk është një gjë që ngelet në shpirt dhe në zemër. Identiteti gjë më e madhe se identiteti janë mitet, janë legjendat, janë zakonet, janë traditat. Kemi të njëjtat veprime jetësore, si ata sipër drinit dhe këta poshtë drinit. Na kanë ndarë vetëm historia e gati 100 vjetëve, që s'është bërë 100 vite, 100 vjetë, na kanë ndarë kjo histori fatkesisht e politikanëve tanë. Ka ardhur koha që t'i forcojmë dhe t'i krijojmë këto lidhje ashtu siç duhet, ashtu siç na ka zakoni, dhe mos haroni një gjë, në shpirtin dhe në zemrën ton, rrjet çdo gjë kuq e zi. Nuk ka asnjë ngjyrë tjetër. Të tjerat gjëra janë vetëm për letra, për dokumenta, për politikë, për disa mënyra jetese, më të mira, më të mundshme. Ne kemi të njëjtët heronj që flasin shqip, që ndjejnë shqip. Dhe duke qenë se ndjen dhe flet shqip, që këtu bie çdo lloj gjëje tjetër që del mbi organizimin ton jetësor. Mirë. Në vend që të krijojmë lidhje më të forta mes të dyja vendeve, nxjerrim nga këto debatet identitare më i miri, më i keqi. Unë mendoj se ai atje s'është si unë për te gardhit, unë jam më i mirë se ky e çfarë pastaj punë e madhe. Kjo është jeta jon, kështu ka ndodhur, do të ndodh edhe më mirë. Mirë, Elian, faleminderit. Shikom. Faleminderit. Po, ka diçka zoti Spahiu? Po. Po shkurtimisht ju lutem, jemi në limite. Pikrisht, domethënë nga kjo se jemi një ka lindur konfliktin mes të Edi Ramës dhe Albin Kurtit, sikur të kënaqeshim me atë që konfliktin, nuk ka lindur konfliktin, nuk ka lindur konfliktin. Mirë. Konflikti ekziston. Po lereve se unë të ndërpreva, ekziston si shqiponja. Çi kohën ti po vetë unë nuk të ndërprej. Po më lërë tani të lutëm, moderator, nëse donë të... Po. Lutëm, unë nuk e ndërpreva, do të pak kulturë. Unë dëgjova, durova, këtë qëfar thejë, durova. Mirë, vetëm shkurtimi që lutëm, se më në fundë, po. Po, më thëmë, pikrisht, tani themi, ne jemi një, për në kohën kur Kosova e Shqipëria ishte një. Dhe më thëmë, edhe ata që udhëheqin atë Shqipëri, asnjëri prej tyre nuk ka përmendore. A ka përmendore Mustafa Kruaja në Shqipëri, që ishte kryeministër i Shqipërisë e Kosovës së Bashkuar? Jo. Nuk më duhet, historia, nuk më duhet historia. Po sepse po ti thua jemi një. Po ti nëse jemi një, atëherë duhet të respektosh ata që bën Shqipëri, veç pagrën prit pak. Nëse jemi nëse jemi një politikanët profesor, më duhet letërsia, më duhet historia. Po dhe letërsia, më duhet mitet, më duhet mitet. Edhe letërsinë. Edhe letërsinë. Në rrugë në Tiranë pa emrin. Sa kemi më kohë? Nuk kemi më kohë. Zoti Spahiu, të falenderoj. Debati ende vjen. Nuk kemi më kohë, ju lutem. Po çka e zauruam kohën.